눈 부패지. 죽이지 일 거야, 혹시? 기시에 포도 미 펄비. Un mendoj që Arta në basi ne e dim se ajo është fëmi i një nane të dënuar është vështirë që të adaptohet në rrethin ton edhe mendimi jëmë është kishte me qenë mirë të bisedot me entin social për me mujtë me adaptohet diku jashtë. Unë mendoj që narat tona nuk kanë qef të bisedojnë për këto raste, sepse besojnë që nëse kishin me pranuar, se janë të dënuara, atëre askush nuk ka dëshirë t'i martoj ato. Për atë arsye, besoj që ata nuk pranojnë se janë të dënuara.